pas përfundimit shpis, foli u bamirës, cilët, kini qirë zemrat në këndin një mu, nasët po e këzojnë o një familje. Si mi orë në familje tue e shodha me shëndetë me gjithat mira, dërsa, bacit gjeva, ja dhurojmë qinca, i cili shodha e këzojnë shpis. Zohu, zohu, o zotni, prej sot po bohesh me shpi. Zohu, zohu, o zotni, prej sot po bohesh me shpi. Që zoti ka gumbas 25 vite me këtë vojzë, dhe për kod e shi që ke vojza me hopë shpi. Levët ata, këtë kush ka dhonë, si u mënuan për të thmi, se në në kohë shumë kjetë. Shpiti në kohë këtë pastruë, shumë kjetë, e falem drajë tonë. Nëmi që i falenderojme ata pa mirës, krejtë, se në kanë i mungë të ondërën në kësoj familje. Zotë nuk i ku pa ta, kur, se mas forti për sa zmiju në këto teme në krejva, më veç puna që ta zmiju për dhe të të kanë ku me jetu. Në dhe jetë shumë zëtë është për krejtë, ju e krejtë atë kush ka dhonën se për këtë shpi. Që të bëmë mirës që nga këni një mund eve, nga këni letë cu punë për me orë diri këtu, me realizu që ondrën e këtyre, kësoj familje, ta këtejnë në zimë, isha Allah Allah është problem me gjithat mira. Ju falenderojmë për zemërsisht, e besoj që shpejt shihëm në një gzim tjetër, në një familje tjetër.